që i fundit të Ramazanit, ose 10 ditë që i fundit të Ramazanit, gjithë hoxhallarët flasin për këtë temë. Gjithë trajtojnë për pse ka shumë, pse ka si kushtohet ka gjendësi. Quajeni muajin e Ramazanit, quajeni muaj i Kur'anit, quajeni si të dhëni. Vërtet që na kanë kapluar emocione, se po e shohim se ky muaj i madhërisëm i Ramazanit heci dhe po shkon. Hija e fundit të këtij muaji të madhërisëm po duket, dhe ky mysafir i joni që ishte deri më sot, po duke se shpejt do të hecë prej nesh. Ky është pejgamberi Muhammed alaihi salatu wasalam, i cili na ka nxitur dhe na ka porositur, o ju musliman, o ju besimtar, çohuni në ditën e fundit më shumë se në ditët e tjera, çohuni në netët e fundit të Ramazanit më shumë se në ditët e tjera, që ta adhuroni Allahun subhanahu wa taala. I gjithë ky garim dhe i gjithë kjo përpjekje për çfarë bëhet? Në mënyrë që të kënaqim Allahun fuqiplot, të kënaqim Allahun e madhruar, dhe duke ditur që në netët tek në 10 ditën e fundit të Ramazanit është dhe nata e kadrit, nata e madhe, nata e bukur, nata e madhërishme, ku Allahu subhanahu wa ta'ala përcakton fatet e të gjithë njerëzve për të gjithë vitin që do të vi, deri në natën e kadrit të Ramazanit që do të vi. Sa prej vlezërve dhe motrave tona, sa prej njerëzve me katar që i quaj, sot e ngranin mujnë e shejt të Ramazanit, edhe ata dalin në shqiqare që edhe të tjere të nëzisin ate. Sa prej kafeneve sot jënë të mbushura, në momentet kur Allahu Gjelle Gjelaluhu e Gjelle Shanu është duke e zbrit më shire në ti. A thu se ku jemi ne, të cilët jemi pilot më kate, e të cilët vërtet kemi nevoj që në këtë shansë të madhe që Allahu Gjelle Shanu përna e ofranë, në këtë mirësit madhe që zbari është mirësi e madhe së cilit prej nesh, që Allah Gjellëshan në ka dhanë ymër me prit Ramazanin, po dhe përna mundësën me i prit edhe në të fundit Ramazanin. Në këtë vjetë netësh, Zoti ka bërë mrekulli dhe mirësit më dha, dhe një për tyre është fshehja në të e natës e kadrit, për cilën ne duhet në ngulmojmë sa më shumë, duke adhuruar Zotin në këto vjetë netë pandër prejë. Si të adhurojmë Zotin? Shumë thjeshtë. Në momentin që ti lirohesh nga punët e tua dhe nuk ke detyrime dhe obligime të tjera, atëherë përkushtoju adhurimit dhe faljes. Pra ideja e adhurimit, që të jesh sa më adhurues, vllai dashur dhe motër e nderuar, mesazhi i këtij Ramazanit është të jesh vlla apo motër adhurues i madh në Ramazan. Këtë e dëshiron Zoti shumë. Ndoshta është prej pikave më kryesore, më të para, që ti i qasesh Ramazanit me një adhurim, me një lutje që ti të vetëdijsohesh. Dhe s'keni me pas mundësi ma me prit natë të kadrit, dhe prej sot ta llogarisim vetën se sonte jemi në natën e kadrit, nesër pasaj të jemi në të, edhe deri në fund të Ramazanit të llogarisim se për ne të jetë natë e kadrit. Unë pritësha prej njerëzve të tjetë të cilët banin dua për ne, e unë që e kam përjetu vetë, mos me ndalë gojën tem. Mos me ndalë gojën tem për i duave dhe lutjeve. Mos me i dhanë hapsirë. Emsik alej ke lisenë, pejgamberi alej sram ka thonë, ka pe gjuhën të andë. Sot është më minti me e kapë këtë gjuhë. Mos me i leju gjuhës diçka tjetër me folë, përveç lutjeve dhe duave. Po si mos ta bëjmë një gjithë të tjilë, kur post të tjera me ne e din që në këto net të fundit e kemi atë natë e cila është me vleshme se një muaj. Mi nga së vjetë e ka thëmi të lirë me kurën në gjyre, a pak dohët në njerë që për përmeni primusin e qësit në mbridhe me kurën, në mbridhe zemra nga përshë nga tashmëria, shpresa dhe të respekti i pakun për të, kjo është besimi për me. Të adilët kam për të shpëtuar me emrin e të madhët Allah, sepse kanë dhënë provimin në këtë dunja, jo rasisht Allahu Azza wa Jall e sjell agjërimin edhe kur është dita më e gjatë dhe kur është vapa më e lartë, në mënyrë që të jetë sprova më e rëndë dhe për të sprovuar të ti sa janë të qëndrushëm dhe të fortë, sa i kanë rojtë e tyre thellë dinin e të madhe të Allahë.
so e kan perime për hatër të Allahu të zëvë gjell. Ndite të vështira dihen dhe dalohen njerëzit të mëdhejt. Bi gjitha, vlezër dhe motra, aje që duhet a dim është se ky muaj me gjithë gjersin që e ka, me gjithë gjatsin që e ka, me gjithë thëllsin që e ka, me gjitha vlera që i ka, e ka dhe fundin e ti. Lusë Allahun dhul gjelal që të naj fali me kate tona, ja Rabbel Alemin, të naj bashkoj zemrat tona, ja Rabbel Alemin, ti uzoj të rrit ton, ja Ghafur, ja Rahim, ti shëroj të smuari ton, ja Arhamer Rahimin, ti me shëroj të vdekurit ton, ja Ghafur, ja Allah, ti uzoj parin ton për të mirën e vendit, dinit dhe të moralit, ja Rabbel Alemin. O Zoti i gjithë fuqishëm, në këto momente pej mimber i sherifit të lutem, me gjuhat e pastërta dhe po e tregojmë atë që e kemi në zemra tona, ja Allahu ja Kerim, zemra tona ka mëkate të shumta, neve jemi mëkatarë të mëdhej, mëkatet tona nëse jënë në tokë, toka si bartë, ja Allah, nëse jënë në ujë, ujë në gjyrën ja ndrojnë, ja Rabbel Alemin, nëse jënë në ajrë, ajrin në ndotin, ja Allahu ja Kerim, ne me numër jemi shumë, o Zoti dhul gjelal, miliona dhe miliarda muslimon, por nuk kem Zot tjetër përveçteje, andaj falnaj me kate tona, ja Rabbel Alemin. O Zoti gjithë fuqishëm, atyne të cilët jënë skamnor dhe skam qatvuj në sofrat e tyre, shtoju pëjt mirave tua, ja Rabbel Alemin, ndërsa pasunik këtë vetisoj, që të dhanë haku në tyre që kanë daj të varfurve, ja Allahu ja Kerim, i madhi Zot gjelle gjelaluhu e gjelle shanu, në ndihmon që të agjerojmë Ramazanin imanën u ahtisaban me besim të thejët të ti madhi Zot dhe me një vetë logaritje, ja Allahu ja Kerim, për hirtë të mujtë të shajtë të Ramazanit, natës e madhët e kadrit, falnaj me katët, pranonaj lutje tona, plëcoj dëshira tona, në shto dashurin aqësa na u kështë fut u rejtjen zemre tona, në shto diturin aqësa jem të paditur, në bon që të argjojmë, aty ku do të aqësa argjojmë.